Për gjatë linjës e kurudhore Shkodër-Lezhë mbi kalimet e hapura vijojnë të një rrezik serioz për jetën e kalimtarëve. Banorët e fshatit Vukatan thonë se ka patur disa raste të rrezikshme edhe me humbjen e jetë njerëzish, por kjo nuk ka qenë mjaftueshme që institucionet të marrin masa të duhura. Nuk marr masa, sigurisht marr masa ti. Kjo shifet është. Është masa normale. Po vazhdoni kështu, tan kohën. S'ka asnjë vestim, s'ka asnjëson. Rrezikon të kaloj herë dy herë i kaloj makinë streni. Pa asë një farë i vëstimit, asë një rëstika si samë. Se kur që ka këtë problem dërë, nuk e dim. Kalën 2-3 herë natën, me madhe, me zhavare, me inerte, me gjana, për që i ka natën nuk e dim. Rëzik të njëtë një jetës, rëzik i më bëllë. Për që që ka një ka të rinë pasajgjerit, se vëllaj zotit, këtë alim ka pa pëtu i tu për 3 vjetë që ka pa zënë të rinë. Gjatë natës mungon edhe ndriçimi pranë mbi kalimeve mbi Hekurudh, gjë e cila e shton të imase rrezikun nga përplasja me trenin. Ndonse është hequr treni i udhëtarëve, sërish mbetet rrezik ai i mallrave, i cili vijon të jetë funksional. Përgjatë linjës kurudhore Shkodër-Lezhë ka më shumë se 104 mbi kalime, të cilat janë të hapura dhe bërim aksidentesh për kalimtarët.